Projekt ligji për ndryshimin e ligjit për fondet pensionale shkon e qeveri pas peticionit që kishtë organizuar një grup i qytetarve. Kujtojmë se këtë projekt ligjë fillimisht e kishtë e inicuar partia demokratike Kosovës, por nuk morim bështetin nga kuvendi Kosovës gjatë sesionit pranveror. Ide në PDK se kanë bështetur edhe dy partit të tjera opozitare, LDK dhe AK, por e kanë kundështuar ligjëvënësit nga koalicionit.